Festivali i famshëm Mural Fest që çdo vit bukuron muret e ndërtesave në Ferizaj pritet të nisë së shpejti. Vit pas viti Mural Fest me një grup artistësh planifikojnë disa vende të Ferizajt ku realizojnë murale të ndryshme, duke e bërë Ferizaj një qytet me një kulturë mjaft të dalluar. Lebi Betopalli nga ky festival thotë se kur do të fillojë edicioni i shtatë dhe gjithashtu bën të ditur se çfarë po e karakterizon këtë vit. Atëherë Mural Festi po realizon edicionin e 7, kësa herë me tim tjetër, tim është on offline, je dhe sje, në rjetë, në vi. Datat e këti edicionit do t'jenë 7 maj deri me 14 maj, artistët do t'vinë me 6 maj dhe me 7 pritët të fillon edhe të hapët edhe inaugurimi i festivalit, edhe gjithashtu edhe artistët të shpërndarë në përpikat ku do të realizohen. Më basi është viti 7, ne kemi mendu të realizojmë 7 murale, dhe qka është e veçanta që artistët vinë nga vendet të ndryshme, nga Evropa, po nga ka kësaj radhe një artist nga Argentina, nga Amerika. Gjithashtu vlen të cikët se në mesin e këtyre eksperteve, sepse janë shumë profesionistë të kësaj fushë, kësaj herë kemi rangullë një artist tonin lokal, Enin, i cili fillet e para të grafiteve i ka pas kërësisht në Mural Fest, në edicionet e para dhe tani më është një profesionist i vërtet dhe imi shumë të lumtur që do të realizohet edhe një vepër nga Enin. Topalli thot se si erdhi deri tek përzgjedhja e këtyre artisteve të huaj, e që në mesin e tyre ishte vetëm një nga vendi ynë, si dhe destinacionet ku muralet do të realizohen. Po, ne edhe këtë vit nuk kemi shpall konkurs, nuk kemi pa të arsyshme me shpall thirrje të hapën, sepse kemi thonë që varësisht nga tema që trajtojmë, edhe mundohemi të selektojmë artistet që i përshtaten edhe stilit që neve na konvenon. Kësaj here ka pas të interesuar shumë këtë vit nga artistet të ndryshëm, po normalisht që numri duhet të kufizohi, sepse 7 murale, edhe për këto 7 murale duhet gogja një organizim, një përkushtim, një kosto e gjitha këto. Pra thash që një ekipi Mural Festit bëjmë përgjithin vetë dhe selektojmë artistet. Po muralet këtë herë pak janë të shpërndame, ka murale edhe në qendër, do t'jenë gjithsej 3 murale në qendër të qytetit, por do t'jenë edhe të shpërndara, si kurse ke pjesën ka una policisë në qytet, por edhe ka universitetit rrugë Gjilanit në atë pjesë, ka ufshafë, që do të pritet më realizua dhe një murale atje. Mural Fest përveç realizimit të këtyre 7 muraleve në agjend bart edhe disa aktivitete. Si zakonisht agjenda Mural Festit është gogja e ngjeshur, ne mundohemi që artistët të fushës së street art të shfrytëzojmë edhe kapacitetet të tyre duke i avancuar terren ton. Dihet se Mural Festi ka pranë vetës një grup të fantastik të rinjve të interesuar, jo vetëm nga Ferizaj, por nga gjithë vendi. Edhe do të ketë workshopet të ndryshme, punëtorit të ndryshme gjithë dit, punëtorit kryesisht të artit, po do të ketë kësoj rrëdhe dhe punëtorit të ndryshme si digitale, art digital, që është shumë një rrymë e kërkuar, si dhe do të jetë një workshop video montazha, që gjithashtu është një lëmi mjaft e kërkuar në ditit e sotme. Mandej do të ketë edhe organizimet e tjera, do të ketë edhe ekspozit, ku me rastin e hapjes e festivali do të hapët e një ekspozit e nxënësve me temën je dhe sje për që i dedikohet bullizmit. Pra ekspozita, workshope punëtorit të ndryshme, mbrëmje arktuese, vizita turistike e tjerë. Mural Fest në çdo edicion të tij ka treguar mjaft sukses.